Pedagogët e Universitetit të Korqës edhe ditën e sot me kanë dërprer mësimin pas orës 10 për të solidarizuar me të gjithë kolegët që janë bashkuar protestës komptare për para Universitetit Politeknik në Tiran, ku kanë marrë piesë pedagog nga të gjitha universitetet publike të vendit, duke kërkuar nga i qeveria plotësimin e kërkesave të tyre. Sa i takon rritja së pagave të stafit akademik, burime zyrtare të Universitetit të Korqës bëjnë me se nga të ardhurat e vetë institucionit, është e pa mund e pagave të pedagogëve. Administratori Universitetit Petrika Petro ka bërë të ditur se aktualisht janë duke u bërë për llogaritjet për të parë buxhetin e këtij viti, por ende nuk mund të flitet për shifra të sakta, duke qenë se nuk janë mbyllur regjistrimet për këtë vit akademik, por nisur nga fakti që tarifat e studimit në Universitetin e Korçës janë të ulta dhe se një pjesë e studentëve që u përkasin kategorive të veçanta përjashtohen nga tarifa vjetore, është e pamundur të përballohet një rritje pagash në masën 8% siç është për aktuar në vendimin e miratuar nga qeveria. Gjithashtu, Petro ka bërë me dije se pasi të përpunohen të gjithat të dhënat, do tjetë bordi administrativ, i cili do të vendosë se si do të procedohet. Në vendimin e qeveris, tuet se pagat e petagogve do të rriten deri në 15%, ku 7% do të mbulohet nga bugjeti shtetit, ndërkoj që pjesa tjetër do të paguhet nga universitetet në varsit të të ardhurave të tyre, me autonomin që gëzojnë me vendimarjen e tyre në senatet akademike dhe bordet e administrimit që mund të mirat zbatojnë edhe për te i këti niveli minimal, pra është përcaktuar kufiri maksimal me njëritje prej 15% si dhe kufiri minimal prej 7% që do të mbulohet nga bugjeti i shtetit.